Do të qëndrojmë te kjo çështje edhe në vijim për ta komentuar. Në studio më është bashkuar kolegja Atleva Delia. Mirëmbrëma Atleva, faleminderit që jemi me mua në Newsline. Pashtu do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me studion edhe zotin Fation Softa, ekspert për çështjet e sigurisë. Mirëmbrëma zoti Softa. Mirëmbrëma, faleminderit. Duaj që ta nisim bashk. Pra një mega operacion i zhvilluar në disa qytete të vendit, 246 urdhër arrestet e lëshuara. Bëhet fjalë për persona të cilët shpërndanin lënd narkotike pranë ambienteve të shkollave. Ndërkohë që kjo lënd narkotike kishte ardhur në Shqipëri nëpërmjet postës dhe tregtoi në formën e atyre karameleve për fëmijë, në formën e Haribove, karameleve gelatinoze. Kjo lloj droge e para, çfarë është dhe si hyka në Shqipëri? Së pari ju falenderoj për ftesën. E dyta është një përshëndetje, po themi për leadershipin e policisë dhe për nxitjen, indicien që vetë ministri Brendshëm i ka dhënë këtë periudhë forcave të policisë në këtë operacion, kryesisht në afërsi dhe përreth shkollave, aty ku ne kemi thënë dhe kemi shprehur her pas herë shqetësime dhe probleme serioze lidhur me shpërndarjen, përdorimin e lëndëve dhe substancave narkotike. Sigurisht nga niveli i numrit të personave të angazhuar në këtë mega operacion, është një numër i jashtëzakonshëm forca, dhe 3000 forca të përdorur dhe helikopter të paktën nga informacioni të ushtrisë dhe shtrirja në disa qarqe të vendit. Substancat e përdorura në këto në afërsi të shkollave, përveç lëndëve të njohura tradicionale si ashashi dhe lëndë të tjera të drogave të forte, janë dhe lëndët sintetike, të cilët janë të rrezikshme, pavarësisht nga çmimi dhe pavarësisht nga kosto dhe mënyra e hyrjes, ata janë lëndë të cilët dëmtojnë, çdo lloj lëndë dëmton, po e quajmë atë që quhet pjesa më e pastër dhe pjesa më e çiltër e shoqërisë, rinia, fëmijët. Ajo pjesa ku ne i kemi çuar në shkollë dhe ne presim që fëmija të shkojë dhe të bëjë dije dhe jo të shkojë dhe të bëjë drogë. Prandaj ky është një moment të cilin ne duhet ta theksojmë për rëndësinë e sigurisë në shkolla. Nëse do të analizojmë këtë moment, është një moment për të qenë kritik, sepse gjithkohës na kanë thënë dhe kanë shprehur që ne kemi vendosur oficerin e sigurisë nëpër shkolla, nëpër shkolla masat e sigurisë janë perfekte, nuk ka probleme. Dhe ky operacion zorë zbuluar dhe tregoi edhe një herë që shkollat jo vetëm që nuk kanë qenë sigurta, por kanë qenë me shumë probleme. Probleme të cilët jo vetëm që janë element sigurie, por janë dhe element të cilët dëmtojnë shëndetin dhe sistemi nervor të këtyre fëmijëve të moshave ende të parritura. Si vinë? Lëndë të tilla vinë në disa forma. Format janë kanë ardhur nga Kanada. Siç ishte rasti, po posta është posta, janë rrugët detare, janë rrugët toksore. Ne pam që se si vinte lënda edhe në vetë autobuzave nga Kosova, pra nuk është se ka vetëm postën, po sigurisht posta pasaj është një problem tjetër shqetësues se si nuk kontrollohen këto produkte që vinë nëpërmjet postës. Pra posta nuk mund të jetë diçka jashtë kontrollit, por nuk mund të shërbej posta për të, dhe këtu duhet parë cila postat i kanë drejtuar. Janë postat private, janë postat publike, dhe kjo është një problem serios që duhet shkoj deri ke kontroli, deri ke heqja licencave të atyre personave që ushtrojnë dhe bëjnë këtë aktivitet. Se ata duhet ta dinë për çfarë produkte bëhet fjalë. Dhe nga vinë këta produkte, kush janë personat që i kanë marrë këta produkte. Këtu duhet fillojë ajo që quhet hetim. Pra, cilët e raste dhe kush janë postat që i kanë përdorur. Pastaj do hyjmë ka ato që themi. Kur themi 23 grupe, nuk janë 23 grupe kriminale, po janë 23 rrjete të shpërndarjes së lëndëve narkotike. Nëse flasim për një mega operacion, kemi disa vite që dëgjojmë fjalën mega operacion, dhe nëse mbledhim gjithë mega operacionet, duket sikur kemi gjysmën e popullsisë të inkriminuar. Pra sikur me nërmet mega operacioneve, ne po luftojmë me gjysmën e popullsisë, e cila që nga e inkriminuar. Çfarë do të thonë që janë kapur, problem... më fal, çfarë do të thonë që janë kapur, po themi shpërndarësit e vegjël, nëse keni detaje janë... nga dosja? Atëherë, hetimet patjetër që presim të kemi të dhëna nga hetimi, deri ku shkojnë hetimet dhe deri në çfarë niveli nëmit përgjimeve apo metodave proaktive kanë arritur përveç arrestimit të personave, deri ku i kanë të dhënat në personat të kërkim, apo personat të tjerë për të parë kush janë organizatorët, kush janë financusit, kush janë lidhe dhe fije që ato kanë
me persona të tjerë të lidhur brenda policisë, me pushtetin lokal, me politikan, apo këto rrjete janë thjesht rrjete që merren me lëndë narkotike apo janë dhe grupe kriminale, të cilët merren edhe me aktivitete të ndryshme siç janë vrasje, rrëmbime të tjera. Prandaj sigurisht që presim hetimin dhe metodat proaktive kanë sjellë në këtë moment që kemi një numër të konsiderueshëm personash të shoqëruar apo të arrestuar në stacionet e policisë. Atleva. Në fakt, ashtu si që thot edhe Fationi, bëhet fjalë për një grup që deri tani flitet që janë shpërndarës lëndë narkotike, nuk ka diçka konkrete nëse mes këtyre personave që janë arrestuar, apo edhe ata që janë shpallur në kërkim, mund të ketë financues të trafikimit të këtyre lëndëve narkotike, apo personat të tjerë që paguanin këta, që të shpërndanin drogën në përshkolla. Bëhet fjalë për lëndë të ndryshme narkotike, siç u thash, duke filluar nga kokaina, heroina, ekstazi dhe hashashi që është në forma të ndryshme, siç ishte edhe forma më e re në formë gelatinoze që ka ardhur nga Kanada. Ishte hashash ajo? Është hashash i kthyer në një formë, i përpunuar në një formë të tillë që ka edhe efekt më të fortë se hashashi që jemi mësuar në standard, domethënë që shpërndahet nëpër vendin tonë, dhe ka efekt përveç se ka efekt më të fortë si lëndë narkotike, kushton edhe më shumë. Por është i bërë në atë formë që ngjan si një karamele. Po, ishte si karamelet fikse, si karamelet Haribo ato karamelet gelatinoze. Po, edhe pjesa tjetër që është një formë tjetër që këta e kishin konservuar, le të themi, e kishin futur në konserva po, dhe e shpërndanin në këtë formë. Por që hashash është edhe ai. Si vjenet, Leva, nga Kanadaja? Tani, ne kemi pasur raste pa fund që trafikohet dhe vjen sasi të ndryshme lëndësh narkotike, madje edhe ka ardhur edhe 1 kg kokainë, që ka ardhur nga vendet e Amerikës Latine me postë. Por që janë bajtur në vëzhgim zakonisht emrat ku adresohet kjo pako nuk rezulton dhe janë fiktiv, nuk mund të verifikohen kash letë, madje edhe në përmjet postës shtetror, jo vetëm në përmjet postave private. Tani, i përket hetimeve të zbulojnë se kush janë këta persona që e kanë sjellë. Për mendimin tim, edhe fakti që është kapur dhe tashmë është identifikuar një drogë e tillë që është e re në vendin tonë, nuk e kishim njohur më përpara, është një arritje për policinë. Dhe duke nisur nga kjo, mund të shkohet edhe me tej tek persona që e kanë kultivuar, e kanë prodhuar dhe ata që e kanë trafikuar. Duke folur pikërisht për çështjen e sigurisë shkollave, ditën e sotme, ministri i Brendshëm Tauland Balla, zoti Softa, tha edhe që do kërkohet ashpërsim i kodit penal pikërisht për këto lloj krimesh. Në fakt është thënë gjithmonë që do të ketë një ashpërsim të kodit penal, por mbase kjo është hera e duhur që një gjë e tillë të ndodhë, duke u vënë edhe para këtij rasti i cili duke parë numrin e personave të arrestuar, sasinë e lëndëve narkotike dhe llojin e lëndëve narkotike dhe se si janë shpërndar, ndoshta vërtet ka ardhur momenti që të ketë një lëvizje të tillë. Unë mbështes këtë lloj propozimi, sigurisht kjo nga propozim do të kalojë në parlament, do të kërkojë votat e duhura, do të bëjë ndryshimet në kodin penal në mënyrë të tillë që kjo të gjejë dhe një zbatim. Sepse masat duhet të ashpërsohen, sepse ky krim, kur ndodh tek moshat e vogla, tek adoleshentët, tek ai brezi që ne do rrisim, është e tmerrshme. Prandaj, nëse do ketë, sigurisht që nuk mjafton vetëm ashpërsimi i ligjit, por se sa po themi masat parandaluese dhe bashkëveprimi i gjithë agjensive, madje ka ardhur koha për të ngritur një agjenci kombëtare, e cila duhet i bashkërendojë këto veprimet ndërinstitucionale. Qeveria shqiptare ka krijuar një strategji të mbrojtjes kombëtare, një strategji të sigurisë kombëtare, të cilët her pas here rinovohen çdo 4 vjet dhe këto nuk kanë funksionuar sepse nuk kemi parë një ndërveprim, po themi të Ministrisë së Arsimit me Ministrinë e Brendshme apo të Shërbimit Informativ apo dhe institucioneve të tjera. Kanë qenë vetëm rastet e mega operacioneve apo operacioneve përbashkëta. Rasti i parë që pa Ministrin e Arsimit dhe Ministrin e Brendshëm bashkë, urojmë që të ishte fillimi i një pune, jo vetëm thjesht propagandë nëpërmjet medias, po të jetë një punë reale e mirëfillt, e ndjeshme për komunitetin dhe e arritshme për rezultatet që duhet ketë. Dhe nuk mendoj vetëm që të rrethojmë shkollën me policë dhe me forca policore, por ne duhet punojmë për të krijuar një ambient sa më social brenda shkollës për të rritur besimin, për të rritur parandalimin, për të rritur edukatën dhe formimin profesional. Qoftë dhe tek mësuesit, qoftë tek punojësit e brendshëm, dhe për ta bërë sa më social atë jetën e shkollës. Në mënyrë të tillë që ta ndërgjegjësojmë
fëmin dhe fëmijët në tërësi, për duke i dhënë më shumë dashuri, ngrohtësi familjare, ngrohtësia brenda shkollës, aktivitetet e ndryshme që ta bëjnë atë më të interesuar se sa fëmijë që shkojnë me kaçavita, i mbajnë çantë për të mbrojtur, i kanë vënë një oficer sigurie që ai është një person që ka bërë një kurs 2-3 mujor dhe fakti që kemi thënë, kemi rritur nivelin e sigurisë e tjerë tregoi që ishte një dështim. Ja ku e kemi në nivelin e sigurisë, kur sot ky mega operacion evidentoi kaq shumë probleme. Pra, një sasi e jashtëzakonshme në një ditë të vendeve për shkak të disa hetimeve proaktive të bërë nga prokuria dhe nga policia që pati këtë lloj rezultati. Por urojmë që të mos jetë aksion dhe siguria nuk është aksion, siguria është standard dhe standardet duhet i ndërtojnë institucionet, por duhet edhe ti kontrollojnë ato që quhen agjenci koordinuese, që janë midis institucioneve. Po, dhe një tjetër arsye Tleva pse u kërkuaj dhe shpërsimi i kodit penal ishte edhe për faktin se është ulur mosha e fëmijëve të cilët e përdorin lëndët narkotike, çka e nënvizoi dhe ministri sot. Në fakt zuat të ndalem këtu sepse kemi edhe një tjetër çështje. Një investim i ri, një laborator i ri, ADN-je, ministri theksin e vendosi te zbulimi ose rihapja e dosjeve të vjetra. Cila dosje kanë shanse, cila dosje mund të rihapen si pasoj e këti investimi të ri që sjell pra avancim të teknologjisë dhe ndoshta do e bënte punën zbulueshmërinë më të lehtë. Në fakt, her pas here në laboratorin e policisë shkencore është investuar për laborator për kryer analizave të ADN-s. Para këtij rasti ka qenë një rast që është financuar nga Amerika, një laborator më që është përdoret edhe nga FBI atje. Por her pas here ka pasur nevojë për inovim, për gjëra të reja, që edhe në një kohë më të shpejtë të analizohesh dhe të gjendej profili gjenetik në prova që fiksoheshin në përvendet e ngjarjes. Në policinë shkencore ka një arkiv ku janë të mbledhura informacione, domthonë duke nisur nga balistika, nga gjurmët e gishtave dhe nga profilet gjenetike, domthonë të ADN-s, profilet biologjike, që nga viti 2005 edhe në vazhdim. Do të thotë që ngjarjet që kanë ndodhur më përpara kanë disi shanse më pak që të zbardhen, pavarësisht kësaj, ka pasur një rihetim të këtyre ngjarjeve dhe mund të jenë gjetur prova të reja gjatë kohës që janë arkivuar po ashtu, por ato që besoj unë do kenë shansin që të zbardhen dhe të gjenden autorët mund të jenë ato, kanë më shumë shanse ato pas vitit 2005. Mund të përmendim ndonjë emër rasti ose për çfarë lloj krimesh bëhet fjalë? Bëhet fjalë kryesisht për vrasje, se ngjarje të tilla janë edhe ato më të rëndët edhe që kanë bërë më shumë bujë dhe kanë tronditur më shumë opinionin publik, por edhe persona të zhdukur. Për persona të zhdukur që ka vite që nuk ka asnjë të dhënë për ta, policia ka bërë të mundur që t'ju marrë kampione biologjike për të ndërtuar një profil gjenetik familjarëve të tyre, që është në databazën e laboratorit policisë shkencore, dhe në momentin që, si kemi pasur raste që janë gjetur trupa personash të vdekur për prej vitesh, është bërë krahasimi dhe mund të zbulohet në këtë formë, dhe mund do jetë edhe më lehtë për të identifikuar. Zoti Softa, një koment nga ju? Investimet në teknologji nuk është se kanë munguar, her pas here policia shqiptare, po jo vetëm, po në rrëmjet partnerëve ta ndërkombëtar, si nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Anglia, Italia dhe vende tjera, kanë investuar përsa i përket policisë, si në teknologji, si në mjetë, si në kualifikimin e punojës dhe pa tjetër dhe në këto që quen laborator, të cilët janë laborator referus të ADN-s. Këto janë laborator, të cilët nga personat që do të ndalohen apo shoqërohen, të dhënat që do të merren, do t'i shtojnë bazën, do t'i shtojnë në regjistrin kombëtar, po themi të dhënave për ADN-n, dhe këta do të shërbejnë pastaj si metoda krahasimi apo metoda për të kur ka raste të personave po themi dosje të vjetra, të cilët mund të kenë indicie për t'i rihapur dhe persona të cilët të gjurmët e tyre mund të krahasohen me të dhënat në sistemin bazë, mund të shërbejnë për të ndihmuar hetimin. Jo vetëm për brenda territorit shqiptar, por edhe vende të tjera, siç mund të themi në Angli, ku lidhen për grupe apo individ apo persona të cilët mund të lidhen ngjarje të caktuar. Tleva, duke qenë se ti ke pasur një emision të tërë pikërisht për këto çështje, për këto dosje, nëse mund të përmendësh disa dosje? Domethënë ato që janë më ngjarjet kryesisht më të rënda që kanë pasur edhe një lloj impakti në shoqëri, duke nisur që nga vrasja e studentes Kozeta Hyseni,
në qytetin studenti, ajo në fakt është vrar para vitit 2005, që është formuar arkiva me të dhëna, por që është rihetuar dhe dosja shpezulluar në vitit 2005. Bëhet fjalë për një ngjarje që atëherë ishte shumë e rëndë, ajo godit me gurë mbrapa koke dhe mbeti e vdekur në trotuar në hyrje të qytetit studenti, ishte vajza një prokurori nga Vlora dhe gjithçka lidhe edhe me detyrën e teatrit, por pati disa persona të dyshuar, madje edhe një person të arrestuar për pak kohë, por dosja u mbyll dhe vazhdon të jetë edhe sot pa autor. Më vonë është vrasja e kryetarit të Saliti Vari, kryetari i Komitetit Musliman Shqiptar. Mund të jetë vrasja biznesmeni Florian Vila, që edhe ajo mbetet një ngjarje pa autor. Pasaj për të ardhur tek vrasja e deputetit socialist Fatmir Gjindi, për cilën është thënë në her pas herë që do hape, do rihetohet, do zbulohen, madje kanë shkuar deri afër duke thënë që jemi afër identifikimit të autorëve dhe nuk janë zbuluar asnjëherë. Apo edhe vrasja e gjyqtarit të Vlorës, Skerdila Ekonomit, vrasja e drejtorit të Bankës Kredins, Artan Santo dhe tjera me radhë. Disa për prej dosjeve të cilat janë akoma të pazbardhura dhe që ndoshta do të kenë një shans tashmë që kemi edhe një investim të ri në teknologji dhe një laborator të ri për ADN-n. Zoti Softa, ju falenderoj që ishit me ne. Faleminderit juve. Atleva, të falenderoj që ishe me mua në studio. Faleminderit.